Një grua 56 vjeçare shqiptare dyshohet se është vrarë me thikë nga burri i saj në Itali. Mediat italiane raportojnë se Zenepe Urushi ka tentuar t'i kërkoj ndim djalit të saj para se të çolloj për vdekje nga bashkëshorti, Xhafer Urushi. 62 vjeçari ka goditur atë disa herë me thikë në shpinë, në shtëpinë e tyre në Borgorivo. I pari që nxitoi në vendin e masakrës ishte djali i çiftit, i cili dëgjoi britmat e dëshpruara të nënës së tij në telefon. Babi po më lëndon, mësohet t'i ketë thënë ndjera të birit. Pas mesazhit zanor të nënës, djali ka tentuar të kontaktoj me motrën e tij, duke kërkuar më pas ndërhyrjen e policisë, por kur ata kanë mbërritur në vendngjarje, tragjedia kishte ndodhur tashmë. Tragjedia ka ndodhur rreth orës 15 ditës së djeshme. Gruaja punonte në një dyqan peshku në qytet, ndërkohë Xhaferi pas arrestimit u dërgua në komisariatin e Tirnit para se të transferohej në Burg.